32-vjeçari lidon Çela, pronar dhe drejtuesi autobusit, në të cilin u gjet shuma e padeklaruar prej 522.000 euro, do të mbetet në burg derisa të provojë se ato para nuk janë përfituar me aktivitete kriminale. Kështu vendosi gjykata e Durrësit për 32-vjeçarin, ndaj të cilit rëndon akuzat për pastrim të parave, mos deklarimi vlerave monetare në kufi dhe kontraband. Për dyndimësit e tij Dritan Kamberi dhe Anol Canke u caktua masa të dyrin paraqitje, pasi u provua se ata nuk kishin asnjë lidhje me shumën e gjetur në autobus. Avokati i 32-vjeçarit tha se masa do të apelohet për të provuar pafajsinë si dhe pastërtinë e parave, të cilat pretendon se janë përfituar nga aktiviteti biznesit që zotëron Çela dhe familja e tij dhe do të investoheshin në Shqipëri. Gjykata vendosi ta lërë në burg për faktin se duhet të provojë nëse i ka këto lek me djersh dhe me mund apo i ka lek në rrugë tjera. Gjithmonë shoferi pretendon se ka 27 vite që punon në shtetin italian, familjarisht legët janë kursim me ndër vite dhe ishte sjell që të investonte në Shqipëri, po gjithsesi këtë do ta zgjidhte hetimi. Nuk i kishte shëtitur, por po i silte nga Italia sepse i ka fitime të 27 viteve. Ka biznes atje? Ka biznes atje, ka punë të ndryshme atje, ka punuar në Itali, ka shitur, ka bler. Eurot u gjetën dhe fshehura në pjesën e kondicionerit të autobusit që bënte linjën Padova-Lushnje. Mjeti hyri nga porti i Barit në vendin ton, pasi përshkoi një itinerar udhëtimi në Itali. Policia kishte marrë informacione në rrugë operative, ndaj përveç kontrollit me skaner, agjentët ndërhyjnë fizikisht në autobus, ku u gjetën 6 qese plastike në të cilat ishin futur 522.000 euro.